3 ditë super intensive në shtëpinë më të famshme. Ej, a të merë vesh? A të muje të fola? Mete! Me mu nuk u zonë kështët me fola, asë të jasë kërkosh, o kry! Qa kry! Ti fillu, me unë e përkam si njeri! Je pa respekt! Nga rëfimet e forta të Edonës, tek momentet epike të Gani Gërmis. E ka të losa shtot me pallu më mlejke nona. Aja doli Shqipja të përmbush misionin e vëllajt të madhë, cilin nga banorët do surprizohet. Big Brother VIP Kosova, sonte ora 21.